Lajmitrisht, luftoi një muaj me virusin rrezikshëm ndron jetë drejtori i këtij gjimnazi në Shqipëri. Ka humbur betejën me COVID-19 drejtori i gjimnazit Babdut Karbunara Lazar Palla. Për afro një muaj, ka luftuar me virusin e tmerrshëm drejtori i shkollës Babdut Karbunara, 62-vjeçari Lazar Palla. Nxënësi dhe mësuesit e këtij gjimnazi prej më shumë se 4 javë ka qenë të ekspozuar ndaj COVID-19.